duhet të rëmojmë në libra apo në filma për të gjetur superheroj? Në fakti kemi mes nesh, mjaftojnë që për ditë të japi mirënjohjen kur mësoj një rast të tillë. Rasti i tillë ka qenë dhe ai Elton Zefit, i një teriu 32 vjeçar, i cili më datë 20 nëntor në ditëlindjen e tij, teksa mund të kishte qenë një ditë e zakontë feste, u kthye në një ditë shumë të rëndësishme teksa i shpëtoi jetën ish punëdhënësit të tij. Po për më tepër, le të rrëfej Eltoni se çfarë ndodhi atë ditë. Elton, përshëndesim. Dhe të përgëzojmë për një gest fantastike dhe human, që çdo kush do të donte ta bënte, por pa ka nguximin të veprojë në këto raste. Kënaqësi që lidhemi së bashku. Nësi është e imja, mëngjesi. Elton, nëse do mundesh na rrëfesh edhe një herë se çfarë ndodhi atë ditë. Ishte 20 nëntori, dita e ditëlindjes tënde. Po, ishte 20 nëntori, dita e ditëlindjes time. Isha për një takim pune në ato zonat aty. Dhe nga trafiku i shumt në rrugën kryesore devijuam pak, u futëm në një rrugicë të ngushtë. Në atë moment që u futëm ke rrugica ngushtë, pam ta njerëz ishin ngrumbulluar aty. Kur u afruam, dëgjuam që po bërtisnin, po ulërisnin. Në atë moment kolegu im thot mua është një makinë, thot poshtë në lumë, thot ka rënë në ujë. Nuk hezitova fare, zbrita në tokë. Hoqa rrobat dhe falenderit dhe një tjetri, një burr në moshë ai, me 55 vjeç ishte. Që të bashkua? Mu bashkua mua, u futëm, edhe me shumë vështirësi, sepse kishte rrymë shumë të fortë, kishte shumë ftoftë. Në momentet e fundit, kur makina po zhytej poshtë në fund, arrita t'i kap dorën zotërisë që ishte brenda në makinë, që po mbytej. I lash me gjitha fuqit e mia që kisha, i lash për të tërheq jashta. Dhe momentin e fundit që thash tentoj edhe një herë tjetër, ta baj provë një herë tjetër se po. Pate një moment që doje të dorëzoheshe nga vështirësia? Nuk e di çfarë të them. Edhe doja, po edhe s'doja sepse ishte një jetë njeriu brenda. Dhe po rrezikoja shumë dhon për veten, them drejtën. Sepse makina shkoi u fundos në fund fare. Çfarë mendimesh të vini në kokë në ato moment, sepse është një zgjedhje që duhet ta bësh në të qindrat e sekondit. Të vazhdosh apo të tërhiqesh në ato temperatura, në atë rrjedh. Mendimi i parë ishte që ta nxjerr gjallë. Sepse po të kesh një jetë njeriu në duart e tuaja, është një gjë që nuk t'jep shtys për të dalë jashtë dhe për ta lënë brenda, kupton, nuk di si shpjegohem. Dhe thash ta baj provë herën e fundit dhe ja dola. Po si kishte ndodhur? Si ishte përfunduar zotëria, ish shefi yt në lumë? Aksident automobilistik, humbje e kontrollit? Nuk ka ish shefi im ai. Okej. Thjesht kam punu ke shtëpia e tij për firmën që po punoj. E qartë. Dhe në atë moment kur e kam nxjerr nga dritarja makinës mbrapa, kishte pi shumë ujë zotëria. Fati ynë që ishte bregu, ishte shumë afër, masanej me mendimin e zotërisë tjetër që u fut me mua, ja arritëm ta nxjerrim. Masanej kur dolëm sipër, nuk vonuan ambulancat, policia, karabinierët. Po, në fakt Elton, për ty foli Rajuno. Videon tënde e postoi Giorgia Meloni, Mediaset, çdo portal i mundshëm dhe çdo platformë mediatike italiane të postoi, edhe të shpallën heroi i asaj dite, heroi i Italis. Ti si u ndjeve kur e pe momentin dhe videon në çdo media italiane? Hero është shumë fjalë e madhe për mua. Jo, ke qenë ti ke shpëtuar një jetë, kështu që është më së merituar. Na lejo neve ta themi. Faleminderit. Faleminderit nga ju, nga gjithë tjerët që e quajnë heroizëm. Elton, a ke mundur ti të marrësh një koment ose të shkëmbesh një mesazh nga ai të cilit të shpëtove jetën? Salvador. Po, çdo ditë më telefonon 2-3 herë në ditë. Cilat kanë qenë fjalët e tij së fundit? Çfarë të thotë? Je angjëlli im shpëtues, më thotë. Pra ka krijuar një miqësi të mirë nga kjo që ndodhi. Po. Kemi pas njoftje edhe përpara, dhe nuk e priste asaj, me të thënë drejtën. Fati deshi që në ditën e tij më të vështirë ti isha aty. Në ditën tënde të lindjes. Po. Mirë, Elton, e kemi së të merituar ti jullin hero, kreno me këtë,
Dhe kësaj bote i duen njerëz më shumë, njerëz si ti, që janë shumë pranë vetë sakrifikimit vetëm për shpëtuar një jetë tjetër. Jemi shumë të lumtur që të kemi shqiptar, edhe pse merr peripecitë tua atje në Itali, tregove edhe një herë italianëve që shqiptarët janë më të mirë se sa çmendojnë nganjëherë. Sa shkëndohet dhe flitet. Faleminderit Elton. Të përshëndesim kënaqësi vërtet e veçantë që komunikojmë me ty sot. Vetëm të mira paç. Të dëgjofshim të mirat. Mirë, ishte Eltoni ky, heroi shqiptar I cili në fakt pushtoi çdo media, jo vetëm shqiptare, jo vetëm italiane, por kudo, të gjithë ata që pan videon dhe momentin e shpëtimit, foli, çdo media foli për Eltonin. Dhe jemi shumë kënaqur që paktën patëm mundësi të rimerrnim edhe një herë një shije të kësaj ngjarje që ndodhi vetëm disa ditë më parë, por nga një hero tek heronj të tjerë, ndoshta heronj të përditshmërisë.